Mëngjes gjithve nga qendra vullnetarëve në Bukë, që është data 16 janar, ditë e enjte. Sigurisht është dita jone 47 e qendrimit këtu, të qendra vullnetare për Çerbyer. Sa po e hapim, djem po nxjerrim një ashkarike dhe tavolinat, dhe po përgatitemi për një drekë shumë të këndshme. Ka lëvizje sot në Bukë, dhe ne po presim edhe disa furnizime, cilat do t'i magazinojmë këtu fillimisht, do të bëjmë ndarjen e tyre në burim dhe do t'i shpërndajmë. Ti je bërë një punë madhështore për ndarjen e pakove, të cilat tani më janë gati dhe janë shpërndarë në përqese, dhe do bëjmë një krehje shumë të fuqishme të zonës. Kujdes, është data 16 janar, ju përshëndes nga qendra vullnetarëve Bukë.